Në fakt gazi për një moment leta imagjinojmë. Se nuk do ishin fare të probleme brenda PD-s. Dhe po. Nëse muzika ishte pa nevojshme, tu më çon si ka prap. Leta imagjinojmë gazi që do kishte fare probleme të tilla brenda opozitës, që çka do ishte normale, ju do bërin një luftë frontale me pushtetin. Kur them luftë frontale, jo detyrimisht me sharje me ofendime, po do ishte një opozitë vërtet. Cila do ishte sot gazi? Kjo është tani një provokim në thonjza për ty, për të pasur ndje ka aktualitetin tjetër, s'ka lidhje me PD-n, dhe me partinë tënde. Cila do ishte sot ngjarja cilën ti do e merri dhe veçoje nga thesi i mapi ngjarjeve të rënda që kanë ndodhur politike të botës krimit, ku diun të showbizit, ç'a duash ti? Që ti do e merri sot dhe do ta më thoshë mua çani të erdhëm në këtë emision sepse unë dua të rrëfej pak të si e shoh unë. Pra, cila është kjo ngjarje do të bëhet aty pushtypet, po ta lë ty ta zgjedhë. Cila do ishte? Ngjarje jashtë tyre që kanë ndodhur. Jashtë PD-s apo them? Jo, jashtë PD-s, më jo. Jashtë PD-s. Jashtë fushave të interesit tim, mos mund trajtoj çështje të tjera. Jo, politike po s'kan me PD-n. Patjetër çështja e Kosovës, nuk mund. Pra, sot për ty lajm i parë dhe sot të premten, që është fundjavë, fillim fundjavë, do ishte prap Kosova. Absolutisht po. Absolutisht. Ka zhvillime në çdo moment, në çdo minutë, në çdo orë. Dhe është një situatë shqetësuese që do të kishte fokusin e secilit. Dhe ti si e mendon se ja bëra kullës të pyetur përpara, kulla është i bindur që thotë Aljan është e pamundur në këtë rajon që jemi, mënyra se si është konfiguruar gjeopolitika, ku gjithë janë në NATO, nuk mund të thotë mes të NATO-s, mes të vendeve të NATO-s, të ketë një sulm nga Serbia në Kosovë. Ti mendon që kjo është një paraprgatitje për luftë? Jo, unë ndaj të njëjtin qëndrim që Serbia është në pamundësi për, nëse do ishte e mundur, do kishte ndodhur. Do ta bënte. Pa diskutim do kishte ndodhur tashmë. Kosova sigurisht që është e sigurt, por po themi tentativat për ta destabilizuar veçanërisht veriun e Kosovës kanë qenë prezent dhe vazhdojnë të jenë prezent. Si e parashikon ti gazetën? Ajo që është shqetësuese në gjykimin tim për gjithë për çdo shqiptar, qoftë në Shqipëri, qoftë Kosovë, është një sjellje e panatyrshme, e thash edhe në nisje, e kryeministrit Edi Ramës. Ti mendon që Rama me deklaratën që bëri për konferencën ndërkombëtare dhe me deklaratën tjetër pastaj të fundit ka thelluar, pra Rama ka nisur të marrin dorë veriun. Rama ka nisur si asnjë kryeministër tjetër prej disa kohësh një, po themi, drejtimin e gishtit drejt Kosovës. Do të dikush ndërkohë, ndërkohë që duke luajtur rolin, po themi, e një faktori neutral në këtë konflikt. Ndërkohë që Shqipëria, e kam thënë dhe më parë, nuk është neutrale në konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë. Qartë, këto janë të qarta. Ne jemi mbështetës të Kosovës dhe duhet mbështesim çdo veprim të Kosovës. Edhe gjatë, duke qenë se doli blof totalisht nga qëndrimi i gjithë këtyre muajve në raport me atë që ndodhte me Kosovën, sot ka dalë, për shumë krasova dy deklarata dhe ishte shumë e çuditshme, brenda 50 minutash, Edi Rama dhe Aleksandar Vučić bën një deklarat që kishte identik njëtën përmbajtje. Sot prap? Identik, ishte e njëta fjali. Pa Rama duke u përgjigjur kritikave, sepse ka shqetësuar realisht ka ndonë prap sot, mos është opinionin, jo, sot. Ka shqetësuar opinionin në Kosovë, pra duke përgjigjur kritikave që po i bëjnë atje, thoshte, i qëndroj me bindje që veriu e Kosovës duhet ta marrë nën kontroll KFOR-i. Vetëm 50 minuta pasaj deklaratet e Diramës, të njëjtën kërkesë paraqiti Aleksandar Vučić. Madje gënjeu edhe publikisht dhe i merr edhe koha autoriteteve të Kosovës, ndërkohë që s'ka pse përfshihet ku nuk ndihmon dot, gënjeu duke thënë që kjo është një kërkesë e presidentes së Kosovës. Dhe detyroi Vjosa Osmanin situatë ku ndodhet sot Kosova që bënte një deklaratë që përgënjeshtronte kryeministrin e Shqipërisë. Shqipëria në këtë debat e ka shumë të thjeshtë. Duhet të jetë përkra institucioneve të Kosovës, duhet të jetë e unifikuar në qëndrime me institucionet e Kosovës dhe nuk mund luaj rolin e propozuesve neutral që duhet bër kjo apo duhet bër ajo pa u konsultuar qoftë me kryeministrin e Kosovës, qoftë me presidenten e Kosovës. Prandaj sjellja e tij është realisht shqetësuese, ndodh për herë të parë, sikundër në gjykimin tim, po kaq shqetësuese është heshtja e presidentit të Republikës. Është mjaftuar?
ka heshtur presidenti i Republikës. Nuk ka heshtur. Unë po them mendimin tim. Atë si deputet mund të pyesësh ti president, për ditën e ditën e luftës ja ka pasur presidenti me kryeministrin. Po e di. Presidenti i Republikës. Duhet pjesë e kakofonisë. Presidenti i Republikës ka bërë një deklaratë në nisje, pa diskutim që presidenti i Republikës duhet e ka për detyrë të kërkojë kryeministrit të mbaj qëndrime që përputhe me politikën e jashme të Shqipërisë në raport me zhvillimet në Kosovë, pa tjetër, në Kosovë. Që gjimos përsërizim pa ditë, vetëm, fjallia, dy, dhe nuk mund të heshtë kur shikon që kryeministri mbaj qëndrime që bie ndesh me qëndrimin e institucionit kryeministit Kosovës, me qëndrimin e institucionit të presidentit të Kosovës. Pra, kur qëndrimet e për që shfaq kryeministri janë në kundërthënie, në kundërshtim me qëndrimin e institucioneve të Kosovës, është detyrë e presidentit të Republikës të shpreh në gjykimin tim qëndrimin e emër të Republikës së Shqipërisë. Tani i nderuar deputet, unë duhet t'ju them ju tre gjëra. E para, e u thash ato që presidenti në këtë kohë për këtë çështje dhe nga fillimi për punën e veriut të Kosovës ka qenë në pozicione diametralisht të kundërta me ato të kryeministit. Vetëm sa ai ka zgjedhur të mos bëj show sepse çështja është kaq delikate, saqë ai duhet të flasë, ai duhet të flasë me gjitha palët. Ju dëgjova të shkoj. Okej, ndjes. Pris. E dyta, për çështjen e kryeministit. Unë mendoj që jo vetëm kryeministi, por pjesa më e madhe e politikanëve shqiptar nuk din çfarë flasin. Unë të garantoj që 90 ju jeni jurist dhe mund të shkoni ta lexoni 99.99% e politikanëve shqiptarë nuk e kanë lexuar marrëveshjen e Kumanovës. Nuk e përfshi këtu dhe zotin Rama dhe nuk e dinë që Kfori nuk mund të marrë funksionet të një policie. Janë institucionet tjera ato që bëjnë policie. Maksimumi që mund të bëj është ajo që tha kryeministri i Kosovës, të shoqëroj policin. Pra jo të kem patrullim të përbashkët të kufijve. Pse? Sepse Kfori detyrën e vet. Po flasim kufirin këtu, po flasim për pjesën brenda. Nuk e bën dot pra se nuk është polici, Arjan. E ka pasur nuk duhet fare rrugët e Mitrovicës. Jo, më duket në rrugë, por nuk është polici, nuk bën punën e policisë, nuk shkon dot Kfori të bëj ka shkuë Uleksis. Po çan në rrugë. Është shoqëruar Kfori bën ruajtje. Është prezencë psikologjike. Kfori bën ruajtjen e kufirit të territorit, rrin në kazerma vet repartet e Kforit, janë të vendosur në kazerma. Ka disa reparte të policisë ushtarake të Kforit. Tani Rama pse e bën tani se Rama nuk beson se nuk e di valla. Rama nuk e njoh si kaq naiv tani që bëhet rrafë. Ky Rama që përmend ti është ai që colli një budallase Gent Çaka ministër të jashtëm, të lutem. Atë është të lutem tani. Mos thotë pak për kufirin sepse vije kufitare shumë e madhe. Të lutem tani, çështja është që këto janë çështja tema serioze, politikanët shqiptarë nuk lexojnë. E kanë problem të madh këtë gjë. Duhet tulen të merren vesh me një tjetër. Por edhe një herë, është koincidencë. Vuçiçi thotë një të gjë tani. E treta, të mbaroj. Po këtu tani, na duhet ky sqarim ana jote o burr. Tashi nuk mund të thuash e para, kryeministri i Shqipërisë ka detyrë të merret me Kosovën sepse ka shkuar në kushtetut. Po, dakor. Dhe kush thot që kryeministri i Shqipërisë me qendrimet që mban i shërben Serbisë ja kput po aq kocat që kput Rama kur thot duhet marrë Kfori detyrën e policisë. A dakor, pra ti nuk je dakord asnjëherë as me tjetër. Po sigurisht o burr, sepse është një çështje komplet tjetër më burrësh. E ka detyrë kryeministri i Shqipërisë kushdo që të jetë. I pra, të merret me atë punë. Gazbardi thot se pse mban këtë qendrim, pse s'mban qendrim. Tashin Gazbardi është me drejtën e vet sepse është politikan dhe është opozitë dhe mund të diskutojmë pozitat. Unë si ekspert duhet të them thelbin. Ora Rama ka drejtë që të shkojë apo jo? Rama ka drejtë apo jo? E treta. Jo pra. Rama ka të drejtë të bëj propozime, por nuk e pyet kush sepse vendimet i vetë kush. Atë mos e thuaj. Rama ti di që është klubet larta në botë. Po nuk ka klube Orion tash. Ka. Po nuk ka klube Orion se ato, edhe ato klubet i njohë më mirë se ti unë sa të tjerë. Tani po të them një gjë tretë. Tani Rama është lozha ti, ti e di. O tani lëre këto, o tash i them. Po çka tani? Çka? Mori një budallaj vë ministër të jashtëm. Mos e thuaj gjithë 100 herë tani. Mos ta them. Po e bëri ora. Po mos i thuaj budallaj. A e bëri më dha? Mos i thuaj. Më keq se budallaj. Jo, s'ishte. A ti di ç'i bëri kur vajti një parti opozitare atje në Maqedoni? Apo parti opozitare shqiptare atje në Maqedoni. Kur vajti i tha zoti ministër, kemi sjellë këtu me libra se kemi dëgjuar që ti lexon shumë. Po lexon ai, më lexon. Lexon dhe ja. Dakor, çuni ka një. Kam pas koleg se e treta që të vim në gjërat serioze. Një ish pronari i një universiteti privat e kishte qefe dhe mbante me vete që. Po, shiqur se paska pas qef. Ishte i lexuar. E treta që është më e rëndësishme. Shteti është gjë serioze. Këto gjëra nuk bëhen fillim me Twitter pa bërë dokumentat. Shqipëria ka trupa në Kosovë. Shqipëria është pjesë përbërëse e trupave të NATO-s në Kosovë dhe është pjesë përbërëse e një misioni ndërkombëtar në Kosovë që bazohet në detyrime politike
dhe juridike që Shqipëria i ka angazhuar ndër vite, pavarësisht se kush ka qenë kryeminist dhe president. O kulla të lutem. Dhe këto gjëra duhen bërë në mënyrë serioze. Shqipëria duhet të kuptojë, klasa politike shqiptare, pavarësisht nga detyrat që kanë, pozitë, pushtetet e tjera, kuptojnë që kanë detyrime të jenë serioze. Po ku kishte vetëm ku kishte dakord me gazin? Vetëm një pyetje e kullës, mos e ka për vijën kufitare, sepse vija kufitare është e pamundur të kontrollohet në përkesa e Kosovës. Kufitare fori kontrollon Kosovën. Mos e ka për vijën kufitare që fori. Po prandaj të thashun, s'ka lexuar akoma novën se vijën kufitare edhe sot fori ka. Dakord. Madje ka me detyrim ushtarë që ndodhen në Bajsk. Bajska është brenda, nuk ka lidhje me vijën kufitare. Sa vijën kufitare është 20 km rreth. Jo, janë futur brenda ata. A është 20 km rreth nga Bajska? S'ka lidhje me brenda. Dakor. Po pastaj kur ilin, çështja është kulla kur ilin nga Mali se më intrigoi ajo pjesa që ilin nga Mali, që ngjitrin Mali kështu. Ajo rruga ku të nxjerr kulla se ti do të dish. Ajo nxjerr mbrapa Malit, që pastaj kur zbret shkon drejt kufirit me Serbin dhe del në Novi Pazar. Po, pastaj kur kalon ata, ngjitesh Novi Pazar ose shkon këtu ku bën. Sa minuta duhet ta bësh me këmbë atë vesh? Me këmbë bën për disa orë, me makinë e bën 20 km. Po makinës kishte okullo. Po kam pas makinën nga mbrapa, ti peça xhipash kishin edhe. Nga mbrapa po them për të vajtur te makinat, do të ngjisin malin ata. Po mirë, më kalon malin, u ngjitën dhe kanë të rrequr të plagosur. Ki parasysh ajo. Janë të stërvitur. Ajo ki parasysh që ai armatim, ja ta kishin. Dhe për të përdorur kërkon stërvitje të paktën një vjeçare, nuk është se është një gjë që dole pra malin dhe mërë nga qiftë. Ti thua që ata për sa kohë janë përgatitur për dy vjet për ta bërë atë. Unë mendoj që ata kanë qenë pjesë, pjesë grupimeve speciale të Serbisë së Kosovës prej vitesh. Disa prej tyre kanë marrë pjesë edhe në luftat në Bosnjë këto gjëra të tjera. Po trajnimi apo bëhet pjesë nga Rusia? Pjesa më e madhe. A ky ishte sebebi, ky ishte sebebi tjetër. Beogradi me që drejtohet nga një mashtrues, nga një mashtrues klasik. Okej. Ka përdorur çështjen Rusi si presion ndaj perëndimit që t'i jepnin koncesione pikërisht Kosovës. Pritani nga opozita. Çështja, kulla se morën prap. Çështja tregon që s'kishte Rusi, që kishte vetëm Serbi. Nga ajo të zhë. Tani fillon të thuash perla, sepse kur folëm bashkë vlim të emisione për këtë s'më the nga këtë gjë. U del Gazbardi të ajo që të nxirje ti, të nxirje këtë gjë. Unë të shudhje ma çan pyete. Jo, jo, po të njëjtën gjë, po tani kur themu ç'thuhet nga Kosova plak tani çdo më thonë këtë gjë. Ti e di. Kjo që nuk e thon gjithmonë. Po lere bur tani, po jesh pyetje avash. Do të çfarë do dhe kur do? Po jo, më bur tani. Po do lësh të thotë çfarë do. Po gazi. Nuk është nervoz, më është apasionuar ai dhe ka vënë ndryshim kursi kulla, e shohun po do ta pritë se jemi duke studiuar të po. Nëse nga sezoni i kaluar ishte më tani hop ka një kuptohet mirë, pse po do kuptoj. Çfarë ndryshim kursi? Ka një kursi. Kursi. Jo kursi, jo kuptimin. Kursi jot nga kursi jot. S'ka mund nga kursi. Jo, jo, sezoni i kaluar ishte kështu. Tani ke thua të bëhesh pak, të më thënë, e ke pasush? Ska lidhe unë për këtë qështje... Ka lëshu këndi, këndi jotë. Unë për këtë qështje po të them... Jo për këtë qështje më në bërë. Ska për këtë qështje kemi folur bashkë. Folim brava. Po pa tjetër. Po rregull jemi, më pëlqen shumë kjo gjë. Okay. Unë vdes ku njerëz ndryshojnë, vetë budallin ndryshon me ditë, ti e di. Më ndër gazit lutem. Nga kjo histori vëlla. Po ti ishe sot kryetari i PD-s, ti do dili do marrë një qendrim. Po dishe ti sot kryetari i PD-s, ishe qendrimi jo zyrtar. Edhe pa qenë kryetari i PD-s. Po vetë ty që më the që mos përsërisim gjëra të tjera. Po, un kam bërë një propozim konkret, kuvendi i Kosovës ka miratuar një rezolutë që dënon sulmin dhe përcakton disa detyra dhe disa hapa që do duhet ndjekin institucionet e Kosovës, kam gjykuar dhe vlerësoj që të njëjtën rezolutë. Cila është ideja jote? Të njëjtën rezolutë do duhet të miratojë dhe kuvendi i Shqipërisë. Spari duke i përcaktuar linjën që do duhet mbaj qeveria shqiptare në raport me këtë çështje dhe s'dyti për të ndihmuar për mbushjen asaj kërkese që ka Kosova për një hetim ndërkombëtar mbi rolin e Serbisë në organizimin e sulmit të 24 shtatorit. E përsëris dhe e them, nuk tha askush që nuk do duhet institucionet, qoftë kryeministri, presidenti, kuvendi, pra çdo institucion i shtetit shqiptar të merre me çështën e Kosovës, e kanë për detyrë, neniteti kushtetutës i ngarkon me këtë detyrë. Ajo që unë thash është që ne nuk mund të bëjmë propozime, nuk mund të mbajmë qëndrime që janë 360 gradë ndryshe nga qëndrimet e institucioneve të Kosovës. Pra në qoftë me një fjali. Me qemi të Kosovë, po të bëjmë një sfidë. Në qoftë, po nuk hy tek provokimet tonë. Në qoftë, ke ndryshuar pra e tha Çani. Në qoftë se institucionet e Kosovës tonë se ata janë e kanë mundësinë
dhe treguan që e kanë mundësinë të garantojnë rendin dhe sigurinë në veri të Kosovës, nuk mundet kryeministri shqiptar që thotë do duhet hiqni policinë, pra kontrollin e institucioneve të Kosovës mbi një pjesë territorit të saj dhe do duhet ta marrin nën kontroll situatën forcat e KFOR-it. Ajo që tha Kulla është e vërtet, ata reagojnë në një situatë X, pra është situata ku shkon në nivelin 3, sepse përpara tyre do duhet veproj Euleksi, që edhe në këtë rast nuk ka vepruar, sepse policia e Kosovës është treguar tërësisht profesioniste dhe është treguar një menaxhere e shkëlqyer e situatës që ndolli në 24 shtator. Tani pyetja ime është kjo. Po. Unë e kuptoj që do jeni opozita dhe do bëni opozitë dhe shumë mirë bëni. Por ju jeni edhe antar të kuvendit të Shqipërisë. Kjo nuk është çështje opozite. Dhe jo, keni edhe një grup parlamentar sot për sa 43 vetësh. Po. Para disa muaj, qeveria e Kosovës, këto dy grupime që kanë tani skemë më kohë, që se shtrohen kështu, pra po, 11 ditë ka futur ka çunit. Po, po ka një mbarova, sa fole ti mbarova. Fal po. I ka futur këto dy organizata në listë zezë. Dhe ju thoni Rama kështu, Rama ashtu. Tani ti bëj një pyetje. Pse nuk i propozoni ju në kuvend nëpërmjet një rezolute qeverisë shqiptare ti fusi këto dy organizata dhe ti deklaroj organizata terroriste. Pa diskutim që ky është çrbimi që mund t'i bëni Kosovës të dyja palët. Pa diskutim. Po bëjë pra, pse pa diskutim, sikur besoj ju e dini që kjo nuk është një çështje e kuvendit, shpallja e tyre në listë zezë do duhet bëhet. Ju bëjeni pastaj punë qeveria pa diskutim që mund të ketë rezolut nga kuvendi, po eksaktësisht unë po them këto, nuk ka nevojë. Propozim konkret këtu kullës. Nuk ka nevojë, nuk ka nevojë Edi Rama që të marrë. Sa do ta bëjë? Por ajo është punë Edi Ramës, por ju si opozitë çfarë do bëjë? Por çën jam kërcisht e fash pa çka do bëjmë. Spari një herë, po e nisim nga ajo gjë që është imediate për Kosovën. Kosova ka kërkuar një hetim ndërkombëtar të rolit të Serbisë. Dhe qeveria shqiptare, edhe për shkak mekanizmave që i ka më të shumta se sa qeveria e Kosovës, do duhet ta nxisë këtë hetim ndërkombëtar. Pra të luajë rolin e saj në mbështetje të saj kërkese. Dhe për këtë kemi bërë një propozim me mbarova, një propozim konkret në kuvend për të miratuar të njëjtën rezolutë që ka miratuar kuvendi i Kosovës, për që në të njëjtën linjë të dyja institucionet dhe për detyruar qeverinë shqiptare të jetë. Kurse unë pres një gjë shumë më thjeshtë nga ju dhe më të shpejtë. E kuptova, pra dakord. Bravo Kulla. Kto pëlqeve ishte mirë shumë. Një pyetje po vetëm se dëgjoj. Jo, janë tre, po janë shumë të shkurtra. Jo, jo, jo tre, jo tre të vogla, të shkurtra. Jo, atëre do më jepni llaf që do mbarojnë dhe pyetjet tuaja dhe përgjigjet e gazit për 2 minuta? Po, patjetër, jo. Pa për spaku pyetjet marr një orë pastaj. Jo, jo. E para, do ta pyes për çështjen shumë problematike të timsit. Do ketë hetim parlamentar apo jo? Përgjigje shkurt, bravo. Po. Ne kemi bërë kërkesën, sot majoranca nuk ka dhënë konsensusin për hetim parlamentar. Igu, njëra, e dyta, e dyta. Bravo, bravo. Ka ardhur një listë me non grata nga Britania e Madhe gjatë verës. Ka në një person nga opozita, jenë djeni? Nuk kam djeni, kam pyetur mbi këtë çështje pasi ka ndalë lajme dhe nuk e kam konfirmuar dot këtë informacion. Okej. Dhe tre. Pra nuk më është konfirmuar që ka arritur në ministre. Jeni në dieni që në ditët në vijim mund të ketë arrestime nga opozita dhe po bëhet hetim pasuror për disa prej tyre? Po, jam në dieni. Okej. Okay. Faleminderit. Ua, kjo meritonte, po skemi DJ Redin. Kjo meritonte një big up. E pesa intervistë shkurtë, pa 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 pa. Bravo, ka mucho bravo ai papa. Mucho bravo. Lasa në kapuqia. Po ishte bërë ashtu, më ta kishim bërë interes tamam. Jo, nuk është momenti. Okay. Dëgjoj mua. Kjo ishte çon të sa merr, ja kjo ishte. Po kjo kërkon dhe patjetër. Bashforsi një të përgjigjë shkurt, pa, se po vloj bashforsi të bë hyrje kështu i hiq më. Ja, po ishin pyetje. Ajo do pap pap pap. Ishin direkt. Sharp kjo. Kjo do mbahet. Kjo do mbahet më dhe kjo do pritet. Praf si leksion gazetarie, je maf Karamusho, bravo. Pyetje Curit. Ti do bësh formë Karamusho apo e ke më të shtruar si filozof që je? Po mund ta bëj në çdo lloj forme. Okej, okay, vetëm ki për arsye Curit që ke vetëm 1 minutë kohë dhe pyetjet ato dhe përgjigje. E para, dua të kuvizime të kohë. Dua të kuptoja ka ndryshuar zoti Bardhi, a jeni më i opinionit që Berisha është bëba i Zenit edhe vrasë si Gërdecit? Nuk besoj se jam sot këtu për të rikonfirmuar deklarimet e mia në një situatë konkrete. Sa herë të përsëriten situata, unë do të mbaj qëndrimet e mia. Në konfliktin brenda Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi ka zgjedhur këtë strategji. Nuk vepron kur për të sulmuar një koleg veti pari,
i përgjigjet çdo sulm dhe të pavërtetë që thuan në raport me mua. Pra nuk kam hyrë kur vetë i pari në konflikt. A është e vërtet që para disa netësh në mesnat në pallatin tuaj ka ardhur poshtë një deputet i Partisë Demokratike mbështetës i Zotit Basha, ju ka thirrur dhe kur keni zbritur poshtë ju ka thënë ndër të tjera mes lotësh që kandidatët në Partinë Demokratike. E kuptova për çfarë ke, nuk ka qenë para disa. Jo, po do ta thot për publikun ai, jo për të. E them unë, s'ka problem. Jo, po do ta thot, mbaroj sur për publikun. Ja them unë, e them unë. Jo, ishte një sekond, po nuk ishte qartë për publikun. Okej, ndjej. Po duke qarë mes lotësh. Jo, nuk ka qenë duke. Prit, prit. Ta mbaroj. Duke u ngashëryer mes i prekur. Duke i thënë çfarë? I shqetësuar, po. I shqetësuar të mes të natës, po ju lut që mos më trego që erdha kështu se më prish punë. Jo, as to s'kam. Prit. Dhe çe ka thënë? I ka thënë që deputetët, do të thonë një nga eksponentët kryesor të Partisë Demokratike ka marr lek nga majoranca për të caktuar kandidat. Po, është e vërtetë. A është e vërtetë kjo? Sigurisht nuk ka ndodhur këto ditë, ka ndodhur gjatë kohës fushatës. Nuk e di nga e ka curi këtë informacion, po është e vërtetë, nuk e mohoj. Ti e di që un kam shumë informacione. Po, përfshirë dhe kasafortën. Si ishte kjo tani më sot se kapa. Para disa ditësh se gazi e çon më përpara që ta shmangë vëmendjen. Jo, jo, ka. Poshtë pallatit të gazit, një deputet në mes të natës u dëgjua që thriste. Deputeti kujt? I Partisë Demokratike. I kujt grupi? I Bashës pra. I cilës PD domethënë? I PD-s së Bashës. U dëgjua që thriste mes të ulët, o gazi, o gazi. Mos ia fut kopës, kishte telefon. Një sekondë më gaza, mamë mos është e bukur kjo. E bëri. Po mamë e bash. E bëri dram, ta the më më kjo na duhet. Po ta the më. Mos është dramatizo kaj shumë. Po kishte po the 1 minutë kokë ka marr. Po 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 ka sa gjëra më ishte. 10 minuta duke zbukur. Jo jo po në shok. Po të kishte telefon, nuk të vinte poshtë pallatit, se ti thoshte në telefon. Jo, po ka pas hallë se është përgjigj. Përgjova. Përveç asaj më kishte figurë. Po çai, po çai se kjo pagesë pas nuk e mora vesh. Për të kandiduar pra? I thiri gazit nuk dëgjonte gazit, i thiri disa herë. Po çfarë ka gazi, gazi ishte në shtëpi? Po pra, po, fakti që nuk dëgjoi gazit, dëgjoi dikush tjetër që ishte student im dhe ma tha mua. Mo, po se zi burimi më bur. Jo fare, ish student im që ma tha mua, asgjë nuk kuptohet. Po, pa emra imi gjithçka. Ëh? Dhe skena është dhe regjistruar me telefon ka pa. Se do të dhe gjekve nga poshtë. Po, po. E bëri film, e bëri film. Jo, poshtë, ja ti ma konfirmove. Ti e di që unë di gjithë shka. Ata them... Dhe zbrit gazi me bijama poshtë, në katë parë. Êshtë dhe kjo së më të? Po jo, më rëmë. Êshtë nuk ishe. Jo, kjo të ishte, të ishte. Bijama, e kam video. E kam video, e kam video. A i ka informacion bi të një bine. Jo, se në sigurisht, jesë më kurë. Unë jam kurios që më mbeti bë gazi me lulin në parlament, se janë një lulin gjithë në gjithë. Kjo është thot... emisioni që duaj, këto janë moment dhe rezime që duaj, ja këto. Deli thot gazi qa kje se shkun dhe gjithë palatin, dhe aji do me thënë ishte mes lodve dhe me nga shri. Po e shkun i palatin, atë që tiri me zëtullet. Po pe zëtullet, po nga që ti nuk e përgjigjesh, natën, aji fillon dhe po e ngrin dhe zëri. Dersa ti në një moment dhe të gjove, po ndërko, një a dy plaka aty dhe studenti im kishin... Kishin plaka ti e ke shtëpi dhe një kompleks që ke shumë gjitona, kupton tani se mos futemi tani aty. Po. Edhe i zbret ky thotë çfarë ke? I thotë tjerë atje se mund të bëjnë këto muhabet edhe ditën. Jo, i thotë ai se më shikojnë këtë nga Basha thotë më marrim qaf. Po. Dhe jep një informacion se këta spionojnë njëri tjetrin. Informacion. Po. Dhe çfarë i tha? I thotë që një nga eksponentët tan të Partisë Demokratike të Vulës, po. Jo, Vulën ka gazi të Logos, të Bashës domethënë. Ka marr lek, po. 200.000 euro e lart. Po? Për të vënë kandidat për kryetar bashkie këto zgjedhjet e fundit. Dhe i jep një listë po, me emra dhe me lek. Kush ka paguar kë pra, se nuk e kuptova. Tani këto le ti thot gazi, po si tha gazi i them unë. Le t'i japim, le t'i japim mundësinë ti thot. E kam në video këtë. Edhe kjo. Po po, të gjitha. Që tani të gazi e pranoi, mo, do ta bëjë pranon gazi. Jo, jo, ajo që pranova në shkjo që po ka patur një koleg timin që më ka shprehur një shqetësim të tillë. Sigurisht gjatë fushatës zgjedhore, nuk ka lidhje në këtë moment, bazuar në informacionet që kishte marrë në disa burime, njëri prej cilëve konkret mbi këtë çështje. Po mbi këtë çështje se nuk ka ndodhur sigurisht në ato përmasat që ka ndodhur fikse që them unë. Curri sigurisht që ka qenë një shqetësim konkret i një prej kolegëve të mi. Po ja më çaf korrektiv më. Kjo është vërtet, ai sigurisht patjetër. Gaz bardhje pranoj. Ky është Ore, ore gaz një sekondë, nuk po tani një sekondë o gazi, po kështu janë llafe prapë, kur janë të konfirmuara. Pa diskutim pra shqetësim, unë nuk e di më. Shqetësim se janë llafe, nuk është. Nuk është. Nuk është.
idealistën në burisë. Më sfor tani njërë, pinje gujë përë. Tani e shtoj dozën, tha e la listën, dhe prandaj... Ishte lista me emra, prandaj duhet vinde në mes të natës. Ore, zotë e, fakti që është paguar 200.000 euro që të ti mëlla. Po. Kush ka paguar këmër gase, më të shmënde, më në burë, për këtoj, gjimë këtë... Tani që mos hymë në këtë... Nuk hymë, se po të ishte për ty, unë kësha dalë dhe kësha mbajtur qëndrimet e mija publike. Sigurisht episodet të kësaj natyre dhe informacione... Jo, ndodhin, nuk ndodhin, për mua nuk ndodhin. Po them këtë që do them tani, informacionet të saj natyre, sigurisht që më kam bërë mua të kem një këndvështrim pak më të gjërë mbi atë që po ndodhë në Partinë Demokratike, apo qëndrimet që unë do duhet mbaja në raport me zhvillimet në Partinë Demokratike. Dhe kanë shërbyer dhe informacionet të saj natyre, përveç rrethanave edhe shumë analizave, po themi, politike edhe logjike, që unë të kem këtë qëndrim që kam sot në raport me zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Është e filmuar kjo, Turi? Është e filmuar. Në momentin kur është larguar personi, zotëria në fjalë, ka parë për rreth apo ka ikë direkt i pavëmendshëm? Jo, ka ikë brenda i pavëmendshëm, ka qenë dhe i përgjumur ndër të tjera. Kjo nuk hapi goja vazhdimisht. Kjo nuk ndodh sepse unë zakonisht flej shumë vonë në darkë, që kjo nuk ndodh ajo gjë. Për momentin, për çfarë gazi që më sportivitet, për momentin Partia Demokratike vetëm ngulin fuga nga elementi. Tani to janë mbushje kot. Atëre vërtet kemi të bëjmë akt korruptiv. Një sekond, se 8 minuta bie gongu. Gaz, mos më zgjidh sekond. Okej. Ja, lere këtu. Të lutem. Ata kush është kryetari i PD-s? Ti përgjigjesh. Nuk ka problem. Për momentin nuk ka kryetar. Për momentin nuk ka kryetar. Tani, mund të bëj vetëm një pyetje? Jo, po pastaj do mbetet pjesa jote. Jo, e kam shumë të shkurtër. Se në një emision para 3-4 ditë që ndoqja me shumë vëmendje. Zoti Bardhi, datë kuptohet që 2025-ën, kjo është një rrugë gjatë pra. Që është futur dhe zoti Bardhi, te kthimi ke Berisha, dhe në 2025 nuk bëhet fjalë për fitore, e datë kuptohet. Pra i bie që do fitojnë 2029 po mundet. Jo, kjo do një shpjegim për publikun, sepse duke si kur përrejt orën biologike të Berishës mbaroj edhe të marrë është partinë të Berishës. Spari njërë nuk jam rikëtyr askund, jam në të njëtin pozicion që kam qënë. Jo, mbarova, vetëm një fjalli. Jo, fote vetë se në qurit më tijen regu. E mbarova, nuk jam rikëtyr askund, jam në të njëtin pozicion që kam qënë. Sigurim që kam dërmar hapa në mpërgjesin që më nga ngarkuar qytetarët për ta bërë opozitën funksionale. Ajo që kam thënë është që në qoftë se gjendja në opozitë nuk merr drejtim në një kohë të shkurtër, sigurisht që kjo gjendje e rënjes opozitës do të vazhdoj edhe për te 2025-ës. Pra në qëse ne vazhdojmë në konflikt deri në zgjedhjet e 2025-ës, t'jeni të sigurt, e kam thënë, nuk është sekret. Kjo Edi Rama merr më shumë se 100 mandate, pra në qëse vazhdon konflikti jon edhe ne vazhdojmë e përfshihemi te kjo gjëja, ndërkohë që do duhet bëhemi alternativ për qytetarët, Edi Rama merr një rezultat edhe më të thellë sa ai që mori në 14 maj në nivel kombëtar, dhe situata sigurisht që do të shtrihet për te 2025. Ti beson që mund të ketë një mundësi në 2025? Pa diskutim, në qovë se ne... Me Berishën në krye? Ne, jo, unë jam, kam alternativën time, apo idenë time, zgjidhjen time, se si Partia Demokratike dhe opozita ndërsi mund të bëhet alternativë konkuruse për zgjedhjen e 2025-ës. Në këtë moment kam zgjedhur mos bëj propozime për zgjidhje në televizion, sepse ne jemi në fazën ku nuk po flasim për alternativë qeverisëse, ku ne praktikisht nuk kemi opozitë funksionale. Pra ato që nisëm në nisje. Ne në vënd që të shkojmë kësaj të hënë, të shkojmë dhe të flasim për qështë të janë halë të shqiptarve, ne do flasim për shkresën që ka sjenë ku vënd Lulzim Basha. Kupton? Ja, vësit dhe do sjedhë i shkres tjetër dhe eqë tretë të tjerë, dhe do merit Linda Nikola prapë si intereson, Edi Ramës të rambajtë në përndet e absolutisht, po në asparisin, dhe po ikën koha. Sa më shumë kohë humbim, aqë më larkë është bërja e opozitës alternativë për zetë e 2025-ës. Gazi e mafë. Lëre, sepse qarë Hollywoodi dhe thua është parë të Hollywoodi. Jo, jam jashtë tjetë, mos më shqetësoj. Tanë dhe shdi. Po, edhe quri më thotë. Po, Hollywoodi, do me thënë, ajo që do thotë, regjizori është krye këput më poshtë nga Hollywoodi që bëjnë këta. Në fakt, i vetëmi që bërë Hollywood, sot ishe di. Por dhe igur, dhe por dhe në kryja si shë këtemi në pasaur 23, jo? Fiksa, do të 5 minuta. Se! E me i dhe atë zahodi, vullin të lëmë për javës tjetër, ka drejtë curi,
me Çulin s'do ta djegim sot, por aman Çulin sot s'mundi iki para mbyllur me Dolce Italia, me që atëherë çështje mafias, emrat bukur italian shumë janë këta, Messina Denaro, e ke parasysh janë shumë të bukur ta, dhe të ta mbyllim të në orë 11. Mbi emrin e ka të bukur shumë. Denaro, se janë parat, po, parat. Çuli ky është mendjot, por shtuhet nga Sicilia e kam tituluar. Go! Jepi Çuli. Jo, ishte ngjarje e javës, besoj, në Itali, sepse vdi që ai quhet stragjisti i fundit, ose më mirë, stragjisti, si mund ta themi në shqip, terroristi i fundit i këtyre shpërthimeve të mëdha të mafisë. Ky është ai kap, ka kapën e kapë, jo. Ky tani, ky është një personazh i cili ka lindur në Trapani, në Castel Vetrano, në provincë atje. Po, edhe babain e vet, po, Trapani në Sicili është, edhe ajo. Po, po, pra. E babajnë e vetë, Don Qiqo në ka pas një nga mafiozët e zonës. Lidhja e ti me Totorinën e fort. Don Qiqo. Don Qiqo. Don Agaci, fa sa buja. Lidhja e ti... Qar perla shë janë këto, ha, a, që lidhe, se unë e kam dhe fonetikisht, ma. Jo, jemi. Vazhdo, më falë. Lidhja, ja kemi po shof imajët e momentit që vjen trupi. Po, pra. Varosur. Edhe goxha njerëz që ndal në po ta po duke dha ai shumë. Italianët i adhurojnë këta mafiozët. Jo, nuk ishte ai shumë, po kishte. Nuk e besoj. Nuk besoj. Gjithsesi, ky u bë një nga njerëzit më të afërt Totorinës, sepse ishte shumë i ri, edhe shfrytëzoi lidhjen e afërt që babai i tij kishte me Totorinën, pra me klanin Corleones. A? Edhe është një nga ata që shtypën atë sustën bashkë me Bruskën. Ka qenë Giovanni Brusca? Çfarë ne bëjmë? Ju më afërt, ai e ka shtyp, po ky ka qenë pjesë e grupit që vuan minat, i bën gjitha domosdoshmë. Që hodhën erë, që hodhën erë Giovanni Falcone. Giovanni Falcone po. Domethënë dhe aty ka mistere shumë të mëdha, të cilat sepse thuhet që gjithë dokumentacioni që nuk u mor nga shtëpia e Totorinës në momentin që u kap, i ngeli këtia. Kjo ka ngelur e çik si një legjend, me thënë të vërtetën, por prap duhet besuar. Flitet që pas këtij në Itali, Cosa Nostra e mbylli historinë e vetë, si do vinë një moment që të flasim për Lucky Luciano, që ti e ke shumë qefë. Po, kur do vinë momenti? Po, besoj do kemi... A, jo sot, a, me do vazhdo se për sot, po. Sepse ky është i fundit i Cosa Nostras, në kuptimin që nuk besohet me në Italinë nga gazetarit italian, që pas Messina Denaros të ketë një pasardës tjetër që të mbajnë në këmë Cosa Nostra. Në madje, Cosa Nostra ka disa kohë që e kanë hiperbolizuar një qik, sepse ky jeton të i vetëm në një provincë e Campobello, mos gaboj, që ishte 9 km nga vëndi, ti imagino, ishte 30 vjetë latitant, dove 30 vjetë i aratisur. Latitant, për ataj se kuptojnë? I aratisur, i kërkuar nga policia i aratisur, 30 vjetë që policia nuk e kapi, ky është dështimi minimal. Dhe gjithonë që policia e dinte, dhe nuk e kapi. Kjo nuk dhjetë, sepse a i ka jetuar në një vënd, në një provincë, të Trapanos që është me 11.000 banorë. Dhe ati flitin gjithë banorët e njojë njëri tjetërit. Pra kjo është një nga çuditë tjera që bën Cosa Nostra dhe që ka pasur mafian vetë vetë, që është kodi heshtjes. Pra omertaj, ajo pjesa që njerëzit japin besën... Omertaj që të apëjo kula, kodi heshtjes, i mafjes. Aji që qajnë dorën, del gjaku dhe hedhin në një vinjet, edhe duke i kaluar atë vinjetën me gjakun edhe me flakën në dy duart, në qofse ti spionon, se spionimi është i e zekonshëm, ti do të digjesh si që po të digjet kjo, dhe më thënë, në flak të ferë. Kjo që spionimi atje, spionimi është një nga gjërat kërësore që Cosa Nostra e ka pasur, sidomos Cosa Nostra e ka pas kodet e vetës, pas taj kodet u prishën, me thënë drejtën, edhe kjo është një historie gjatë e Totorinës, e Totorina prishën shdo kodë Cosa Nostra. Dhe prendaj, unë kam thënë, Tomazu Busheta, që ishte i penduar i madh, i mafjes që qoj, që bërë gjyqin e madh të mafjes në vitin 86, Tomazu Busheta, një nga arsyet që spionoj, ishte fakti që Totorina nuk pyes të më për asë një kodë, për asë një nga nenet e kushtetutës Cosa Nostra. Letere ku i pari ishte mos spionim. O Çulo, media si e përsoll i vdekjen e thuaje? Tje ka pasur një debat shumë të madhë, sepse ka... Messina Denaro. Ka pasur një debat shumë të madhë, sepse ka akoma... Këto dit po fem, këto dit si, se ti që i ndjek po. Shiko, këto dit, unë të thash, aji më tepër humorën me jetën e ti, me pjesën e fundit. Jo, duhet të them, kishte ndryshim nga si e interpreton të përshumull, o dhe si e rëfente qasja e rajt, e televizionit publik, italian nga televizionit, nga televizionit të tjera private. Besoj vetëm... Një sekundë mbaroj Çuli, kula dhe... Jo, bro, s'ka përmëzim, kula e një... E një dhe një, më dishe dhe kula të regonte këtë. Por, unë besoj që përveç se 2-3 gazetarve... Për të duar të dëdyor, nuk nëse... E, nuk do, po përveç disa gazetarve, të cilët hedhin një shash
shumë të madhe që shërbimet sekrete italiane janë brënda, shumë lëvizjeve të mafjes, deri tek atentatet e mëdha ndaj Paolo Borsellino ose Giovanni Falcones, do të thënë ka një mister shumë të madh pas Pra media ka ngritur këtë si mister. Media tashmë kohët e fundit ka ngritur jo vetëm këtë mister, ka ngritur mistere të tjera që gjithmonë ajo momenti rafinati që të kam thënë që shteti është ka qenë gjithmonë më i fortë se mafia, po gjithmonë ky kompromis ndërmjet mafias dhe shtetit ka sjell Bërzi vrasin e këture eksponentëve. Pra, deep state ishtë gjithë ndëj. Po. Qani, unë kam lexuar, nuk po të them. Jo, po se ka rënë gogu ndërkohë, ke vetëm një fjali. Kjo është shumë rëndësishme. Dokumentin e fundit të dëshmisë Messina Denaros para prokurorëve. Rini Baslani. Po, Savianus, ajo që... Ska kuptim. Ajo që Rafael Savian. Tani, Messina Denaro në atë dokument, bënd tre gjera. Një, thot, unë nuk bashkëpunoj me drejtësinë, ta harroni këtë punë. Dy, po mos isha smur, harrojni që mund të kapnit, pra një lloj forme unë dorëzova. Dhe tre, i pranon gjitha ato, pra që është pjesë e mafjes, pra i letë i kuptojnë, vetëm i gjithë thot, që atë vrasjen e ati fëmis, nuk e kam bërë unë, po e ka bërë i penduar e juaj i madhë që është Giovanni Brusca. Por një herë tjetër, kur të kesh ko, me që më lejo unë kam jetu 5 vjetë njësë. Pa tjetër me krajësit madhe. Dhe edhe flasë dhe shkruaj dialektin sicilian, si pak njërës. Është gjigant, po bo. Do të t'jap unë variantin tim të njërë. Në bjullim vetëm një gjeja kundër, sepse nuk e kanë dokumentës, se ata e kanë kotë të tyre që përgjigjet e tyre kur i pyesin a jeni pjestar i Koza Nostrës, të thonë, jo, e kam dëgjuar vetëm në përmjet televizionit. Ashtu ka thënë dhe i? Përgjigje standarde. Në vëbas që Kulla dhe Denarua mund kënë bërë dhe biset në një këtë. Ndërko... Mund kënë bërën drek në Elbasan. Karamuqo ka dhe, se e dëgjova që ka thënë t'iku tjetër, u njëse ku e thërë një emision tjetër, t'ari këtë javë, që Denaro ka ardhe në Shqipëri për disa ditë, apo jo? Kam qenë me një ftesë të grupit operativ të 21 bisit, që janë në Sardenjë, janë një grup policësh penitenciar, që kanë ruajtur Totorinën dhe të gjithë këta më pas, Provencanon, deri tek Denaro, dhe kur të flasim me Kullën, do të dëgjoni historira parfund se që kam dëgjuar unë nga ata. Thagmat papara. Thagmat papara. Do bëjmë një emision vetëm për këtë. Po edhe, e do bëjmë dhe një gjithë për një për atë, për Laki Luçano, se a i është i papar. Po Laki është i vjetër. Po e di. Historinë. Do të rikthejmë atë Laki Luçano, se a i është brillant. Do të japim një personazh tjetër. Por rikthejmë Laki Luçano, ndryshe historia e luftës së dytë botërore. Për legjë, jo, pikërisht, prandaj do të rikthejmë.